Këtu jemi në studio pra me Elton Qelin, i cili është mjek kardiolog, apo jo? Po. Dhe do të flasim konkretisht për hipertensionin. Faktikisht, duke u bazuar edhe te ky studimi, duket se kriprat e shumta ndikojnë negativisht. Përdorimi i kripës, do me thënë, në dieta ushqimore, në përditshmërinë tonë. Atëherë, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Unë doja të sqaroja diçka të rëndësishme për sa i përket dietës dhe konkretisht kripës. Ne sugjerojmë si profesionist që pacientët të cilët kanë hipertension, pra që vuajn nga hipertensioni arterial, njihen si hipertensiv, duhet të kenë kujdes me pjesën e kripës në dietë, që do të thotë krahas mjekimeve që ato marrin, duhet të reduktojnë edhe kripën në dietë. Domethënë, flasim për një sasi kripe deri në 5 gram maksimumi në ditë në dietë. Pra, kjo nuk do të thotë që vetëm duke lënë kripën, ti mund të zvendësosh ilaçet e tensionit, sepse duke u nisur nga inserti, mendoj të arsyeshme ta sqaroj këtë pjesë për audiencën. Pra, të dyja bashkë shkojnë paralelisht tek pacientët që vuajnë. Ndihmon, pra, ideja është që ndihmon që dhe ilaçet të bëjnë një efekt më të mirë. Patjetër, sepse ti mund ta marrësh ilaçet, por nëse ti abuzon me ushqimet e kripura, abuzon me alkoolin, po themi me mënyrën jo të shëndetshme të ushqyerjes, sigurisht që dhe ilaçet nuk japin efektin e tyre maksimal. Atëherë, për të dhënë, si thua, disa këshilla për të gjithë ato pacientë, pra që vuajnë nga kjo gjë. Atëre, pacientët që janë, që vuajnë me hipertension, janë pacient kronik, kështu klasifikohen, dhe ata, do më thonë, ndiqen në mënyrë afatgjatë për sëmundshmërinë e tyre. Janë pacientët cilët i nënshtrohen një mjekimi, i cili vazhdon për afatgjatë, pra duhet jenë të përgatitur që ky mjekim që ato marrin për hipertensionin, vazhdon për afatgjatë, por... Ndërkohë dhe mënyra stili jetesës, ato që ne quajmë aktiviteti fizik, mënyra ushqyerjes, dieta e kontrolluar, patjetër që ndikon në ndjekjen e këtyre pacientëve. Është shumë e rëndësishme që këta pacientë të bëjnë kontrole periodike tek mjeku, në mënyrë që të kontrollojnë. Në sa kohë duhet? Ne sugjerojmë përgjithsisht kontrollin nëse ato janë stabil njërë në 6 muaj ose njërë në vit. Në rast se kanë shqetësime dhe tensioni tyre nuk është i stabilizuar, ata mund të bëjnë kontrolle edhe më të shpeshta. Por që ndjekja dhe përveç këtyre dhe bilanci analizave për të parë, do me thënë, si do mos funksioni renal, për të parë parametrat metabolik, sheqeri esëll, nivelli yndyrnave në gjak, sepse përveç tensionit, këta pacient mund të kenë sëmundjet të tjera bashkëshëqëruese, të cilat duhet të vlerësojnë nga mjeku paralelisht. E kuptoj. Ndërkohë, duket sikur kemi dëgjuar edhe në bazë të një studimi që ka mosha të reja të cilat janë prekur nga hipertensioni, apo jo. Me këto grup mosha të reja, pse ndodh? Ose më sakt, nga se duhet të ruhen? Atëre, për fat keq është vënë re që prevalenca hipertensionit, por jo vetëm hipertensionit, në përgjithësi e sëmundjeve kardiovaskulare, por rritet gjithnjë më shumë edhe në moshat e reja. Kjo ka disa arsye. E para është trashëgimia ose gjenetika. Do të thonë, këto janë pacientë, subjekte, të cilët kanë një familjar të tyre, babaj ose nëna, që ka pas probleme me hipertensionin në moshë të re, ose probleme me zemër në moshë të re, por përveç gjenetikës janë edhe stili jetës. Është mënyra e ushqyerjes, pra ne jemi koshient që sot rinia në përgjithësi nuk është se i nënshtrohet një stili ushqyerje të shëndetshëm. Në përgjithësi mund ta ani jashtë. Domethënë, të rinjtë e kanë ose... efektin negativ vetëm nga ushqimi? Është, jo, janë disa faktorë, janë disa faktorë, nuk është vetëm ushqimi. Shumë... Pra është faktori gjenetik që unë përmenda, është mënyra ushqyerjes së shëndetshme, është stresi, shumë e rëndësishme, ne dimë sot që një pjesë e mirë e të rinjve kanë stres, papunësi e tjerë e tjerë, pra ka shumë faktor që mund të ndikojnë tek luhatjet e parametrave, jo vetëm të tensionit, por në përgjithësi të shëndetit kardiovaskular. E kuptoj. Dhe më tepër janë të rinjtë të kujt grup moshe? Në përgjithësi... Personat besoj që janë aktiv në punë, apo jo? Njifet tradicionalisht që pacientët me moshë mbi 40 vjeç, do më thënë tradicionalisht dihej që pacientët me moshë mbi 40 vjeç në përgjithësi ishin më të prekshëm nga smundjet kardiovaskulare deri para disa kohësh. Por, është vënë re, ashtu si kundër e thatë dhe ju, kote fundit, që ka një rritje të prekje së moshave më të reja, që do të thotë grup mosha 20-40 vjeç. Flasim për moshën e re. Do me thënë dhe të këto pacient duhet bëhen depistime, që do të thotë duhet bëhen një kontrol, nuk është e thënë që kontrolin të mjeku... A mos ndoshta dhe organizmi i njeriu të është bërë me i dobët, kur thua që prek edhe këto moshat mbi 25 vjeç, do me thënë duket shumë alarmante, ka disa faktor, në fakt vërtet është
sigurisht, kjo nuk është një lajm i mirë, do më thëmë për të rinë sot, por ka disa faktor që ndikojnë, si që përmënda. Kështu që janë këto që unë përmënda më sipër, por ne kemi vënë re, jo pak raste, sidomos raste që kanë kaluar dhe COVID, si rezultati post-pandemis COVID-19, që kanë pas probleme me shëndetin kardiovaskular, si që mund t'jen luhatjet e tensionit, si që mund t'jen shërgullimet e ritmit zemrës, dhe jo pak raste unë i kam hasur në praktikë në përditshme. Pra, ka faktor të brëndshëm, si që është genetika, ka dhe faktor të jashtëm. Dhe, më tepër, nga mendonë se anon, pra, janë kjo grup morë, si tuash që e ka të trashëguar, apo këta që vërtet ndikojnë të gjithë këto rrethanat, papunësia, apo njësër faktor është të jashtëm? Atere, trashëgimia është një faktor që është i pamodifikueshëm. Do me thënë, ata që e ka në hartë në tyre genetike, që ka një problem kardiovaskular në familjen e tyre, në moshtëre, janë më të predispozuar. Dhe pa tjetër që këta janë më të predispozuar. Duke ju bashkan gjitur këti faktori genetik dhe këto elementet e tjerë që unë thash, pra mënyra jo e shëndetshme ushqyerjes, gjitha faktorët stresi e tjerë, këta i bën më të prekshëm në raport me populatën tjetër të rinjve që nuk kanë trashëgimi ose nuk kanë genetik. Pra, janë të lidhura me njëra tjetërën. Dhe, konkretisht, nëse ata e din që kjo gjë vjen nga genetika, nga trashëgimia, si duhet të ruhen? Atëre, gjë e parë dhe thjesht është që ata të bëjnë kontrole. Të bëjnë një kontrol, fillimisht e mjeku i familjes, pastaj të bëjnë një check-up, një bilancë analizash, për të parë ku janë me këto parametrat që ne i themi sheqeri esëll, lipidograma, ose bilancë i ndyrnave në gjak, funksioni veshkave. Mënyrë tjetër ka? Janë shumë të rëndësishme. Kjo është e para. Pastaj është stimulimi i jetës së shëndetshme, që do të thotë, këta duhet bëjnë aktivitet fizik, pra të promovohet aktiviteti fizik, të jenë vazhdimisht të meren me sporte, në mënyrë që të kenë një, si të thua, është një metabolizëm më të sofistikuar, dhe pa tjetër mënyra ushqyerjes që, si që thash, ka rëndësi, pa tjetër. Do me thënë që jo i ndyrna, jo në fakt mishi, për shembull, konkretisht, sepse e kam hasur në përditshmëri këtë gjë, a duhet konsumuar nga këto persona? Atëre, ka një gjë, ne flasim për parandalim primar në mjekësi. Se flasim nga një anë, më faset në përreva, nga një anë ku mishi konsumohet për të marrë ato proteinat, por nga anë tjetër kemi shumë pikpyetje nga personat me hipertension. Kuptoj, atëre, në mjekësi ne kemi dy kategori, si të thuash, trajtimit pacientve. Është parandalimi primar, që do të thotë ti meresh me depistimin e atyre subjekteve që nuk kanë sëmundje, nuk e kanë shfaqur sëmundjen, por ti i paraprinë sëmundjes, është edhe parandalimi sekundar, tek pacientët cilët kanë hipertension, kanë sëmundje kardiovaskularët dokumentuar, dhe tek ta ti mundohesh që të promovosh jetesën e shëndetshme. Konkretisht, tek pacientët që kanë shërgullimet të ndyrnave në gjak, pavarësisht moshës tyre, edhe në moshat e reja, edhe në ata tjerët që njifen tradicionalisht për problemet e zemrës, pa tjetër që në këto pacient ne synojmë përveç mjekimeve, synojmë edhe reduktimin e mishit të kuq në dietë, sepse është e rëndësishme që ti të arrish balancat e kolesterolit të dëmshëm që e quajmë ne në nivellet optimale që sot udhëheq shkenca. Pra, ka shumë rëndësi kjo pjesë. Do me thënë, duhet konsumohet sa më pak, apo jo? Konkretisht njërë në javë, apo dhe më pak akoma? Kjo varet edhe, është edhe individuale. Nuk është se ka recetat të prera, është individuale sepse varet nga faktorët e riskut që ato kanë, varet nga sëmundshmëria kardiovaskulare që ata kanë kaluar ose jo, por në përgjithsi, ne nuk është se rekomandojmë mishin e kuq të hahet në mënyrë të shpesht, sepse është promotor i çrregullimit të balancës së ndyrnave në gjak. E kuptoj, në rregull. Përveç se edhe problemeve tjera, tumorale, etj. Që janë përtej kësaj teme. E kuptoj. Në rregull, atëherë le të bëjmë një thirrje për gjithë njerëzit të kontrollohen, të kryejnë si thuash kontrollet e rutinë të tyre një herë në 6 muaj, siç e thatë edhe ju. Aq më tepër ato persona që janë për moshën mbi 40 vjeç, check-up-i ofrohet edhe falas, me sa di, apo jo? Po, në moshën 35-70 vjeç. Kështu që është një mundësi shumë e mirë pra për të shkuar pas vetes dhe për të kontrolluar veten. Sepse është më mirë kur ti e kontrollon dhe parandalon diçka në shumë aspekte, edhe në kostot individuale, në kostot e sistemit, se sa kur ti smuresh dhe pastaj gjërat komplikohen më shumë. Dhe s'ke ç'a bën pastaj dhe panikosesh dhe atë. Patjetër që dhe kjo ka zgjidhje se janë mjekët, por që ta parandalojmë që në fillim problemin. Po, të shkojmë drejt asaj. Mirë, falenderoj shumë që ishe këtu në studio. Faleminderit juve. Dhe do të shkëputemi për publicitet.